Të ndëruar të leshikues, mirë se vini në slogan. Sa po është botuar volumi 2 i librit, vlerat e qytetit tim me autor Bashkim Kadion. Pikërisht për të folur për vlerat e këti libri, si që ka quajtur dhe autori, kemi tëftuar Zotin Bashkim Kadiu, i cili në ndëron me pjesmarën e ti në studio. Zotin Bashkim, falemderit që parë në uftesë të tonë. Munda thoni me pak fjalë, si u lindi idea për të botuar këtë libër dhe pse nuk e tituluat Dursi tim, po vlerat e qytetit tim? E drejt, Dursi është një nga qytetet më të lashta në shkallë kombëtare. Ka një thesar të plot, ka vlera, ka një jetë, një gjallëri në të gjitha fushët e jetës. Si të tillë, unë si qytetar Dursi, si djalë Dursi, tani në moshë natyrisht, mora përsipër dhe i vura vetes detyrë që të nxjerrë në dritë vlerat e qytetit tim që prej 70 vjetësh ato u shujtën, u lanë në harresë ose qëllim pa qëllim diçka u ndodhi. Kështu më dha mundësia, duke e pas detyrë timen qytetare, duke e ndjerë krenari, të nxjerrë vlerat e qytetit tim. Dhe e kam quajtur vlerat e qytetit tim, për vetëm në arsye se në këtë vepër, ose në këto dy volume, paraqiten dhe elementë të tjerë, të cilët kanë ardhë nga rrethet të tjera, kanë kontribu për kaq vitesh në qytetin, në vendlinjen time, në qytetin e Dursit, dhe kontributi i tyre ka qenë një gur themeli për të ardhmen e sigurt të qytetarisë dursake. Në të gjitha fushat, në të gjitha aspektet, paraqiten emra, pozicionet të ndryshme, vlera të ndryshme që grumullohen në një pikë të vetme dhe unë me qëllimin e mirë dhe fisnik, për mos me hullë poshtë ose mos me lanë jashtë kësaj vlere këti stesari, kam dhanë një shënim të tjetë dhe kam qujtë vlerët e qytetit tim. Po, Zotin Bashkim, është me shumë kuriozitet për teleshikuesit tanë të dimë kur e nisët ju punën krijuese për botimin e këtyre dy volumeve? Është më se e vërtet, këto kanë mbi 18 vjetë që unë hulumtoj, shkruj për këto figura, duke e fillu me gazetën Rëdër, Estepesa, Iliria, Republika, Korieri, Panorama, edhe kam arrit në gazetën rajonale të qytetit, Dursi Boulevard dhe më vonë Boulevard, Gazeta Boulevard, nga ku i kam rjeshtu njërën pas tjetërës edhe si mas kronologjis kam përreqit dhe shkrimet. Pra, është një punë bi 18 vjetë, janë përreqit në shtypë përdiqëm, periodik, dhe ato i kam grumullu, i kam rujt, i kam trejtu një minurë të atilë gazetareske dhe i kam fut një volumë të plotë. Me sa shojmë botimi juaj, ka një vlerë unikale. Këtu keni personajët të ndryshme nga Dursi, figurat të ndritura patriotike, të fushës e letrave, e të tjera, që e bën këtë libër me vlerat të veçanta. Kush janë disa nga ato figura që ju trajtoni këtu, dhe pse përzgjodhët këto figura, këto personajët? Buk, është mëse efikace që ti përmendish këto burra, të cilët e fillojnë aktivitetin e tyre nga hera, dhe unë e kam trajtu nga viti 1910 e këte. Kam rjeshtu ato vlerat e qytetarisë dursake, por, natyrisht, këtu ka edhe influencë, figurat të cilët kanë qenë të ardhura dhe kanë punu gjatë kohës, të tyre kanë kontribu për qytetarinë dursake. Një për i tyre është Dom Nikol Kaçori, ishë në kryetari i qeverisë, asaj kohë. Por, këtu ka figura shumë të njërë, shumë të spikatur nga të gjitha fushat kemi nga aktiviteti financierë, si që kemi për shemo të famshmin në Sokrat Dodbiba, ishë Ministri Financës, kemi të famshmin në doktor profesor Ethem Cara, ishë Ministr i Financave, por kemi dhe nga fusha e bujqësis, doktor Jakub Milën, ishë Ministr kone Zogut, dhe kalan dhe botime me vlerë për gjethin në trashe tjerë, po kemi edhe nga ana artistike, nga fusha letrare, nga fusha kulturës, sportit, mi fjalë janë futë të gjitha në këto dy volume. Por, qëllimi im fisnik ka qenë kundrejt këtyre dhe për krenari e ndje dhe
e quaj veten krenar që jam marrë me të tillë njerëz, nuk mungon këtu asnjë punëtor i thjesht që ka kontribuar ose ka dhënë ndihmën e tij për qytetarinë dursake. Këtu nuk mungon arsimi, nuk mungojnë mësuesit e vjetra, nga të cilat unë ruaj kujtimet e fëmijës kur ajo mësuese më këshillonte, më jepte këshilla, më edukoi dhe më pruri deri në këtë stad. Po, profesor, në volumin tuaj të dytë ju keni faqosur këtë kopertinë. Çdo më thonë ka kjo shtëpi karakteristike po, dursake. Unë do ta paraqis nëse do më lejoni. Në volumin e parë unë kam paraqit hyrjen e portës Kalas, pra jam futë në rrjedhën e historisë së hyrjes portës Kalas, dhe aty pastaj jam në mbrenësit të qytetit, ku është shtëpia e Mojsiut të Madh, aty ku sot është një muze, dhe në atë kapërtin kam desh t'i gërshetoj të dy pamjet, ku t'i them t'i jap me kuptu të gjithë lexuesve, të gjithë atyre njerëzve që dëshirojnë ta pasurojnë dijen e tyre me historinë e vjetër dhe figurat e shquara të Durrësit, nëpërmjet këtyre dy kopertinave, për cilët profesor Qemal Vrioni, jo vetëm që është redaktor i librit, por është edhe autori i këtyre dy ndërtimeve që janë paraqitur si kopertinë. Pra, ka pasur një bashkëpunim të ngushtë midis jush dhe Vrionit. Po. Unë nuk mund të le pa përmend këtu dhe shumë pjesëmarrës që më kanë kontribu, dhe më kanë shtyrë, më kanë dhënë stimul që të eci për para, stimul moral, si që është profesoresha e gazetarisë pra në Universitetit Aleksandër Gjovani në Elbasan, e njohër sot edhe në gazetari shkallë kombëtare, Joana Kosha, ashtu kam dhe bashkëpunëtorën Gjildën, ka dhe shumë bashkëpunëtor të tjerë, që duke u konsultu me njëri tjetërin, ne kemi arritë përfundimisht edhe unë të gëzoj sot një krimtari tim. Profesor, për të dalë në dritë, pra në dritën e botimit, këto dy volume, atëre duhet përmendur edhe dashamirësia e donatorit. Si mendoni? Është vërtet, unë në këtë mes kam një akoma më shumë satisfaksion, kur jam paraqit për shembull tek familja e profesor Qasim Hoxhës, djemtë të cilit me dashamirësi dhe me një fisnikëri dhe me një bujari të papame, arritën dhe e morën përsipër botimin e parë të librit Vlerat e qytetit tim. Kjo tregon kulturën e asaj familje, tregon vlerat e asaj familje, pjekurinë natyrisht të kësaj familje në lidhje me njohuritë e Durrësit. Po ashtu, edhe në volumin e dytë, djali i të njohurit, ose të themi të mësuesit të nderuar të popullit, Naim Babameto, i biri që është Agron Babameto, e mori përsipër këtë botim. Edhe këto të dy botimet, natyrisht u shoqëruan edhe me një takim plot kulturë, plot dinjitet, me një koktej të kohës, ku më tepër u shfaqa sinqeriteti, dashamirësia, njohja për të futë thellë më thellë në shpirtat e njerëzit, për të zbërthyer dy volumet dhe për të nxjerrë një përfundim që në Durrës është një bashkëjetesë me të vërtetë qytetare dhe me kulturë dhe dinjitet. Po, më ndoshta është ky shkaku që ju këtë libër nuk e titullua Durrësi tim, pra keni një ndërthurje të dursakëve të vjetër me të ardhurit, breza e breza më parë. Po. Në çdo shtëpi dursake autoktone, dikur ne thoshim, ose kam një nga të paret e mi, që shtëpia tona nuk qifshin, nuk njifshin qelsa. Kuptoni, edhe kishte një diçka, një hyrje dalje, një mënyrë tepër fisnike, tepër sinqer, tepër të pastër. Dhe kushdo që ka zbrit në Durrës, e ka gjetë këte ngrotësi dhe është asimilu me këte ndjesi, me këte kulturë, me këte dinjitet. Duke qenë se ato i përgjigjeshin natyrës një dursaku dhe dursaku i afroi dashurinë atyre njerëzve të ardhur, detyrimisht që unë do t'i gërshëtoja e do t'a nxjerrsha një vepër që për mendimin tim në shkallë, kjo është për mendimin tim gjithnjë, me modesti e them, që është unikal përsa i përket natyrës, mënyrës se si është trajtu në këto volum, në këto dy volume, historiku i një qyteti të lashtë. Po, dhe cilat janë ato
fise, pra, të vjetra, dursake, të cilët ju e keni përmendur këtu, të ndërthura me këto familje që erdhën vite, vite më parë. Tu kemi shumë familje të ndigjuar, në tërsi familje dursake, rrujnë në thjeshtësi, në rrujnë në karakterin, në rrujnë në bendosmërinë, në rrujnë në bujarinë, mbi të gjitha rrujnë dashurinë, ka që çdo njeriu, çdo të ardhuri, çdo personi, çdo pozicioni, ke një shpirt dursak u gjen, i gjen gjitha vlerat e qytetarisë. Në Durrës janë fiset ose familje të ndigjura, si familje Hysen Mishketës, avokatit të famshëm, që u eliminu nga dora e atentatorëve të njësit Gurel Dursak, ose të Edhomen Kosturit, ose të familjes Kalaja, familjes Roqi, familjes Muzina, familjes Cara. Pra, ndër këto familje të ndigjuara, si që janë që mund të puten në rrjedhën e një ndërtimi të ndërturt në rrëmjet të kalumës pare 1912-ës, me 1912-ën e këtej, mund të përmend në fushën e mjekësisë, që janë figurat të shqyra doktor Libohova i famshëm, doktor Prodani i paharrushëm, doktor Mit Vokopola i pazëvëndësushëm, doktor Alisula një profesor me plot gojë të fushës mjekësisë, paharru edhe me respekt nostalgji të veçantë për moshën që kam, për doktor Benqetën, i cili sakrifikoj gjithçka për qytetarin dursake, aqësa në shumë raste që u është edhe mjeku i zemrave dursake. Po, profesor, të shkruash për vlerat e qytetit tënë Durrësit, proverbi popullor thotë duhet një jetë e tërë. Më thatë pak më parë që këtu ka dhe figurat e tjera të cilat i mungojnë. Po, cili është kaku që mungojnë, ka dhe figurat e tjera Durrësit? Me thanë, atë që është një thesari vërtet, Durrësi, ka element jashtëzakonshëm. Kemi në fushën e arkeologjisë, Vangjel Toçin e famshëm, çiftin e mrekullueshëm të Hidrit, Tartari, etjerë, por nuk kemi arrit që ti evidentojmë për shkaqe të shumta, sepse nuk jemi të bazuar në disa dokumente arshivore, ose në disa dëshmi okulare, ose një lloj shprehje, themi ne Gojdhan, po nuk mund t'a quajmë Gojdhan, po një lloj shprehje që trashëgohet brisë pas brizi për me tregu se kush ka qenë filani dhe kush është filani, kush ka, e çfarë mund të ndodhi ndërmjet këtyre bisedave. E gjitha kjo është një lloj pengese, por shpresoj dhe bëj thirrje për të gjithë brizat që vinë pas, qofshin ato edhe nga më të rinjtë, e kanë hapët rrugën të ndërtojnë në horizont, të shpalosin ato figura që endës jam fut në kujtimin e së bukrës vlerë, dhe ti trajtojnë edhe më mirë. Pra, e them me bindje që kemi element studius, kemi element që merren hulumtus, që mund të ndërtojnë shumë gjëra më të bukra se sa kjo, dhe kam shpresje përsëri do të vazhdoj kjo rrugë. Dhe në këto dy volumet e librit që ju keni botuar vlerat e qytetit tim, sa vjetë të historisë të Durrësit, të njerëzve, sa e keni përfshirë? Unë e o thashtë dhe shparë, kjo është një punë afro 18 vjeqare. Futën njerës që kanë nga 1912 këte, janë të trejtumë një mënyrë, diku të arshivume nga dokumentet e arshivës shtetit, diku të përfitum nga nërmjet takime njërzish, bisedash, kulumtime, duke ngrejt versionin, për shumë dhe e tha, ka qenë filani, ka qenë dhe filani, duke të rritu datat e më ufutë thellë ma thellë në të vërtetën historike. Pra, janë rrëth 80 vjetë histori? 80 vjetë. 80 vjetë, jo, 18 vjetë është puna juaj, po këtu, po, është një, po, është afro një, 80 vjetë histori e personajëve të Durrësit. Mund të themi edhe më shumë, sepse, vërtet, unë pareqisë, për shembull, figurën e Dom Nikol Kaçorit, kur ai ka ardhur këtu në Durrës, si një teolog i famshëm, si që,
por veprimtaria e tij është paraqitur më përpara, domethënë mund të shkojë edhe për mbi 80-at. Edhe kështu që kjo punë është e pasqyrueshme. Me aq sa kam pas mundësi, me aq sa kam arrit me kuptu, me analizu dhe si përfundim me nxjerr një diçka, për cilën mendoj që ai që do ta marrë në dorë duhet ta ndi veten krenar, të mësoj se kush është e kaluara dhe kush janë figurat që duhet nderu. Jo, apo thash, ka shumë për të nxjerr, i edhe mund të jenë shumë edhe më të plota, më të mëdha, më të, si themi, me një bagazh dijesh më tepër, me një horizont të gjerë, po prap duhet punë, duhet punë edhe vetëm punë. Gjithsesi, ky libër do merret në themelët e historisë Durrësit, apo jo? Shpresoj. Atëre, profesor, deri tani bëhet një homazh për gjithë ato fiset të vjetra dursakësh, vendali apo të ardhur ndër vite. Na tregoni pak për origjinën e familjes tuaj. Po. Unë vi nga një origjinë qytetare dursake. I matë është dursak. Është djali vetëm i asaj shpije. Fanulist, krau i djathti Domni Kollkaçorit, shok i ngushtë i Sen Mishketës, avokati të famshëm që u vra nga Njësiti Gueril, për atë është edhe dënu me gjyqyr shtarak, dhe si përfundim, vjen rrjedha e jetës dhe gjen bashkëshorten e saj, e ti, në Tiran, nga fisi i Begejave. Pra, vimi një përjardhi qytetare të mesme, si nga ana babës Dursak dhe si nga ana nanës Tiranse. I matë ka marru shkollën e lartë dhe në kohën e Fanolit, fanolist indigjuar, naturisht me urdhër dhe me një telegram që ekziston sot në arshivën e shtetit, ku ishë Ministër Luigi Gurakuqi, në një audiencë që kërkohet, i propozon që të kaloj në financë, për të më rështë që ku ishte teknik financierën, fjallet teknik, pra të kohë ishte si një loj grade shkencore, dhe kështu që karriera ati ka qenë mbushur me episode, dhe në 1924, dhe me thënë nga dhjetori 24, i matë arrestohet, arsyja edhe sot e kësaj dite, një përgjigje që kërko akome të hullumtohet, thuhet si një armik i pushtetit, një kohë kur ky ishte në krah të Domni Kollkaçorit të famshëm, pjesëmarrës në ngritjen e flamurit, pritësi Ismail Qemalit, me dokumente të arshivume, një qytetar që rujti dignitetin, rujti personalitetin dhe la një gjurë në histori, aqë sa në 50 vjetorin e kujtimit të shlirimit, i vjen një ftesë. Po nga ishë prokurori që e dënoi, ishë prokurori ushtarak Rigjeli, i vjen një ftesë që merte pjesë në merasën e 50 vjetorit. Arsyet e ishën të ti, sepse natyrisht e ninte si dopsi, kur nuk shifte shokët që dikur këshin qenë pjestarët të ti, po që ishin eliminu, ose ishin lërgu nga skena e tjera, e këshu që pra, prej ardhime është prej një familje qytetare të mesme. Po, profesor, edhe një pyetje tjetër, dashuria për letrat, pra keni botuar dy libra me një volum të madhë, të më faqesh, si u ka lindur dashuria për të shkruar? Unë, me thanë të drejten që në moshë të rinis, kam pas afsi për të shkrujt dhe jam marrë me gazetën në rinis. Kam pas një propozim nga profesori e asaj kohë, flas, Luan Qafzezi, që të futesha në një nga redaksit e gazetës dhe nërmjet atyre më afrojnë gazetën Sporti. Arsyet nuk e di se si arritën, në është unë për ato momentës kam qenë gjendit të japë një përgjigje, po dikush më pengoj. Kështu që unë vazhdova me krimtari letrare, me poezi më tepër, edhe nga kjo poezi që edhe sot e një peshë, dhe psohë dhe disfatën e parë, goditjen e parë. Jam marrë me këtë tila shkrime, kam pas një farë talenti ose një prirje, si me thanë, me ndjesi, jo prirje se përkaloj një moment, po e nisha peshë në vetë vete që një e vërtet duhet të thanë, një e vërtet duhet të shkrujt, një e vërtet duhet të trajtu si e vërtet. Një moment kur unë fliqa ose shkruja, një poezi ose një varë,
detyrimisht ajo merrte një kuptim tjetër nga disa persona që nuk ishin të formuar për të kuptuar atë dhimbje dhe e trajtoheshin në formë politike. Dhe kështu që mund të them që rash viktime kësaj poezie duke më trajtuar si me nën kuptim. Po. Kam qenë i ri kur jam dënuar me gjyqi ushtarak për të njëjtat punë dhe më kam thënë që të recitoja dy nga poezitë e mia për cilën ato dyshonin që ishin me nën kuptim. Më kujtohet, e kam shkruajt me dhimbje për jetën studentore, nëse do të më lejoni, mund të them pak një varg, po. Ku thuhet, studenti i mirë, ndër bangot e shkollës, kokullur qëndronte, i jetur, i ngrysur, djaloshi mendonte, mendonte, shikonte, diçka kërkonte, të vërtetën e hidhur, që ishte i zërpuar. Pra, kjo ishte një dhimbje e imja, nuk ishe të bëndër fare me një thirje, ose me trajtu një tirje që ato ma qujtën. Ishte një revolte brëndshme. A, ishte një diçka e imja, ose një shprehje tjetër për nanën, ose të ndigjoje në në dashur, ose një shprehje tjetër shtektoj një flutur. E këto janë dhimbjet e mija, për cilët pëstaj pata pasoja, edhe kështu një ditë bukur, duke dalë nga biblioteka, më arrestuan, në krah kam pas Turgenjevin, më kujtohet shumë mirë, sepse ato persone që më arrestuan nuk ishin sepse ato donin të më arrestonin, po ishte ligji, ishte urdhër, ishte forma, edhe kështu kalova një peripeci. Në 17-ën pastaj, në pragun e martesës, ndodhi një diçka tjetër dhe përfundimisht më larguan nga vendlindja dhe për 23 vjet kam qenë larg qytetit tim. Profesor, a do të vazhdoni të shkruani përsëri? Unë them se po, e kam për detyrë dhe do vazhdoj të shkruaj, pavarësisht se mosha bën të veten dhe mund të gaboj për momentin, por që të jesh i sinqertë, të paktën atë që ndjen, atë që ke për detyrë, atë borxh që duhet t'ia kthesh këtij qyteti, kësaj vendlindje, atij burri, asaj mësuese, atij inxhinieri apo atij doktori, t'ia kthej atë borxh duke ja kujtu ato vlera që ka, mendoj që jo vetëm unë, po kushdo e ka rrugën e lirë të sugjeroj, të shkruaj, të trajtoj, pse jo edhe të replikoj. Është e lirë, çdo gjë. Mjafton që qyteti Durrësit të mbetet me vlerë. Profesor, me këto fjalë të urta të mençura që na that, unë ju falenderoj që ndat një emocion së bashku me mua në emisionin Slogan. Shumë faleminderit për jush, ju jesh të mbar suksese dhe kudo që jeni shpalosni këtë vend. Faleminderit. Të nderuar televizikues, këtu ka përfunduar dhe emisioni Slogan për ditën e sotme. Miru pafshim në emisionet të tjera.